Besoni sa rënd e dje vetën, kur më bërtet gjali. Nuk më respekton si kur të më ketë njerëk, e jonan. Përshëndetje, anonim ju lutem. Jam një grua 40 vjeçare, nan e 4 fëmijëve. Jam nga Shqipëria. E martuar në Kosovë që 25 vite. Në moshën 18 vjeçare linda djalin që sot i ka 22 vjet. Shumë kam hequr nga familja burrit. Por dashuria e madhe që kam pas dhe kam për fëmijët e mi durova gjithçka. Vdiq kunati, i la 5 fëmijë. U shtua gazepi për mua dhe burrin tim. Kunati im la borgje. Tre vajzat e vëllau të vet jam martoi burri im. Djali kunatit gjithmon uzike me burrin tim. Edhe gruja kunatit gjithmon bëjke fjal. Pasta shkuan 8 vite me vujtje dhe gazepe. Dhe që 6 muaj jemi ndan nga gruja kunatit dhe 2 djemt e saj. Tani jam në hall me djalin tim. Nuk dëgjon fare. Kur i se me punu, jo thot, nuk punoj, s'më duhet puna mua. Kur kërkon buk, don të haj mirë. Kur punon para t'i hargjon, me shok, ju s'më keni dhe në gjë, më thot, që t'ju japun. Nuk e di është bërë si njëri huaj. Mua si nën, kur i flasë më fletë, fjallë shumë të randa. Ti mbyllë, më thot. Besoni sa rënd e dje vetën, kur më bërtet djali. Nuk më respekton si kur të më ketë njerëk, e jonan. Unë që nën muaj e barta në trupin tim. Muaj që 24 orë sa nuk diqa gjatë lindjes me ta. Se di s'pas ka gjë më të rënd. Një dit kanë dritë dhe dorë bi mua. Por vajza e hoqin nga unë. Deshta ta lëndoj vetën sepse s'kish banan për nanën që të ngrit dorë fëmija binanën. Por vajza ishte shkaku që unë dalova sepse pata frikë se vajza po merë ndonjë sëmundje sepse filloj të binte për toke pavedije. O njerës të mirë, më ndimoni nëse dikush e din si unë. Njëherë isha në hall me familjen e burrit, tani me djalin tim. Pres një mendim nga ju, o njerës të mirë. Nëse ndinim dikush se si jam në hall të madhë, ju lutem postojeni, respekt për të gjithë juve.